Të një gjatë jeta sot me 31 janar nga Orloni i Lopit, Zahir Parazitit, unë arrita këtu në kompleksin e dëshmorve, brigodës 121 Kumanova, lavdi për jetë më dëshmorve. Sot këtë dit të shajt për Zahirin e dëmurnin Akifin, për gjithë dëshmorët. Sot, a këtu, lavdi për jetë më dëshmorve. Perenia ish për bleft, perenia s'kof një falë, në lështën. Që të shtonë, të një të bush në tonë, që të dhejnë, të të bush në tonë. Hajde, pas të reka, hajde. E që rrujo. Ufa! Sot, me 31 janarë, 2024-tën nga Orloni, vendlindja e Zahir Parazitit, unë arrita në kleçkën legjendore, këtu të brigodës Ismet Kumanova, 121. Lavdi për jetë e matë dëshmorëve. A gjenë mërana. Nga vibritave tona, të rënia ishtë përbjet. E maj të rëni të kërë të fatë. Nga vibrit, nga vibrit për jetë, dhe dhe shmore. La vie, Skender Alessoni, la vie, l'amour, la poésie, la vie, per me, Skender Alessoni, la vie, Britaion, la vie, Perenia, per me, Perenia, Skov, Chafol, la vie, per jetë, Madrid, Atona, Pushoni, Cet, në umbre, arë din bolaj, hadë kon. Sad, të ditë në përgjetorin, e dritës tonë, lullës tonë, arë din bolaj, unë sad, arrita nga Orloni arrita sot për lullet tona, për drita tona, zemër kleçkës legendare. Lavdi për jetë matë dëshmorve, lavdi veteranve, invalidve, familje dëshmorve. Lavdi. Nale.